përmban edhe elementet të tjera që nuk i ka CEPTA, do të thotë është propozimi që të kur të implementohet kjo ide, për basa këtë ekskluzivisht legislacionin e bashkimit evropian, të ketë një rol aktiv të BE-s në implementimin e kësaj, kësaj marveshje, por se gjithmonë duke pas parasysh atë që ka për ne ka më shumë të rëndësi, është që Kosova të trajtohet të barabart për dalim prej CEFTA-s, ku konsiderojmë që nuk jemi të barabart për shkak të pengesave të cilët paraqet Serbia në tregtinë e lirë në raport me Kosovë. Misioni i CEFTA-s është për me i adresu reformat e integrimit evropian. Do më thonë është komplet në misionin, krejt kjo që keni thonë ju është brenda CEFTA-s. Do më thonë, krejt ju, unë përkuptoj këtë rolin e barabartësis në mes të shteteve dhe vështërsi, se Kosova ka vështërsi në brenda CEFTA-s, po kjo është kërkes tjetër, pse me kërku që një organizat me u ndryshu. Dhe nuk është një ingerencat e Kosovës, dhe besoj që nuk mundet me u implementu. Po kështu, do më thonë, kjo që keni lidhë me Liechtensteinin, Norvegjin dhe Islandën, a ka heqë Kosova dorë nga procesi integrimit, apo po doni një status që shë ka Liechtensteini, Norvegjia dhe Islanda? Jo, kjo është pytje shumë kruciale, se na kemi edhe me kushtetu që... Jo përmanët septën që nuk bjen desh me parimet të BE-s, po e pse tash status integrale, si Liechtensteini? Për shkak se po shohim një model në cilën ne mujmë realizu... Po ata definitivisht nuk bojnë antarë të BE-s. Sësa si nuk është problemi këtu të statusi i këtyre vendeve, se a jenë pjesë e BE-s apo jo, po ne po propozojmë një... Po është modeli, do me thonë, nësë një po propozojmë një model. Sësa si vese të rekisë lirë ekskluzivisht për Balkanin përëndymor, por që nuk do ta trajton të Kosovë në njërë jo të barabartë si kurse që ka trajtu CEPTA, për mes pastaj pengesave, barikadave të cilët Serbia i ka vendosë në bashkëdimësi, malrave për drukteve tona e shumë gjërave. Pikrisht, shtete nuk jenë barabarta me shtetet antare të BE-s. E Kosova është në një proces të integrimit që supozohet që tjetë e barabart kur të integrohet në BE. Kështu që kjo është pytje për një metë që i ka impact të jashtë zakonë shumë edhe në procesin e integrimit, mendoj që kërkën shumë analizë. Për ndoshta dhe egziston analizë, tash nuk e di. Zoti Kashim.